Ndodhi me 29 maj në veri të Republikës. Këtu protestuesit sërë sulmuan pjestar të këforit të cilit po kujdeseshin për situatën në tri komunat veriore. Por, mbrapa këtyre protestuesve kanë qëndruar grupe kriminali serbe. Kështu ka thënë zëdhënësi shtabit të këforit koloneli Andrea Gallieni. Këfori ishte aty për të parandaluar për shkallëzimin e mëtejm të protestës dhe më 29 maj në një komunë të veçantë ndodhi një proteste madhe. Ushtarët e këforit u përfshin në protestën e dhunshme. Gjatë protestës, ata u lënduan nga gurët, eksploziv të improvizuar dhe armë zjarri. Ishte e qartë se njerëzit po tentonin të protestonin në mënyrë paqësore, por ishte po ashtu e qartë se prapa tyre po fshiheshin grupe kriminale që tentonin të sulmonin trupat e këforit. A i deklaroj se në protesta mbi 30 ushtarë nga kontingenti italian dhe a i hungares mbetën të lënduar, por si pas ti, ditve në vijem edhe ushtarë të tjeru paraqitën me lëndimet të lehta. Dhe për kryerjen e këtyre sulmeve ndaj trupave të këforit, Gallieni tha se është detyre institucioneve të sigurisë si t'i kapin këto grupe. Ishte e qartë se qytetarët dëshën protesta paqësore, por prapa tyre fshiheshin grupe të organizuara që të sulmonin dhe është detyrë paqësore e policisë së Kosovës që të ndërmarrë aksionet të nevojshme për t'i gjetur këto grupe dhe nëse ka krim, t'i kap. Ai po ashtu tha se organet shtetërore të Kosovës nuk janë koordinuar me këforin për veprimet në veri. Është rëndësishme që të gjitha palët të përmbahen nga reagimet, sepse ashtu, siç tregoi kjo situatë, gjithçka mund të përshkallëzojë në nivel më të lartë dhune dhe është shumë rëndësishme që të gjitha palët të mos marrin veprime të njëanshme pa marrë në konsiderat rrezikun dhe pasojat. Gallieni më tej shtoi se këfori në këtë moment po monitoron situatën dhe se është gati që të reagojë ndaj çfarë do përshkallëzimi të situatës. Si pas ti, këfori do të jetë prezent në veri derisa ka situatë të tillë tensioni që mund të shpërthejë në çdo moment dhe të eskalojë.